Në prag të sezonit veror, reparti i zjarfikses në Shkodër ka marrë të gjitha masat për përballimin e sezonit veror, periudhë gjatë së cilës rritet ndjeshëm rreziku i zjarreve. Drejtori i repartit Agim Ponari bën të ditur se është shtuar numri efektiveve për të garantuar një reagim sa më të shpejtë ndaj çdo emergjence gjatë muajve të verës. Sipas tij, strukturat janë në gatishmëri të plotë për të përballuar situatat që mund të krijohen. Ne për sezonin veror kemi marrë gjitha masat dhe po vazhdojmë të marrim masat e nevojshme për të qenë me gatishmëri të plotë për të përballuar me sukses çdo situatë zjarri që mund na paraqitet gjatë sezonit veror. Kemi një gjë të mirë sepse kemi shtuar dumet efektiv të rolit bazë dhe është më i plotë se herët e tjera. Shumë i nevojshëm sepse edhe bazuar dhe ligjit që thot 1500 qytetarë deri në 2000 duhet të ketë një zjarfiks profesionist. Ne nuk jemi arrit në atë, po të paktën e kemi reduktuar, jemi shkuar drejt atij stati dhe po vazhdojmë, bëjmë kërkesë, kemi bërë kërkesë për shtesën edhe të efektivitetit. Ponari thekson se sfidën më të madhe vazhdojnë të paraqesin zjarret në terrenet malore, ku ndërhyrja është më e vështirë për shkak të reliefit dhe aksesit të kufizuar. Terrenet malore sigurisht aty ku nuk ka akses automjeti zjarfiks, normal që është e vështirë monitorimi i situatës, kapja e situatës në kohë, por këto vite kemi bën të mundur që s'kemi pas situata të tilla që na kanë dalë jashtë kontrolli, që kemi vazhduar me orë të gjata apo kemi një automjet 4x4 që afrohet deri në pikën maksimale ku mund të arrijë automjeti. Mjete kemi dhe s'kemi sepse kemi automjete për terrenet malore normal ku s'ka akses automjeti s'kemi si më pas. Kemi efektivi është i gatshëm, kemi pompa shpime, arrim me pompa shpime, bëjmë maksimumin për të në kontroll situatën e zjarrit. Ai u bën apel qytetarëve të tregojnë kujdes maksimal dhe të shmangin çdo veprim që mund të shkaktojë zjarr, duke theksuar se bashkëpunimi i tyre është vendimtar për mbrojtjen e jetës, pronës dhe pasurive natyrore gjatë sezonit veror.